Qelet gjukimi për vrasit e 17 viteve më partë të Vajdin Lames, Miku të ti Artan Arsi dhe Klodian Saliut, të pandehurit e Miljano Shulazi, Ndrit Taulaj, Viktori Meri dhe Ndrit Rusi, po gjukohen me proces të zakonshëm, dërsa GKK rëzoj kërkesat e tyre të parashtruar në seansën para prake. Ata kërkuan pavle shmërin e akt ekspertizës mjeko ligjore ndaj të pandehurit një herësh bashkëpuntorit të drejtsis luftar recit. Grupi të akuzuarve pretendon se reqi vuan nga somundja e mitomanis, që njëtë si mashtrim në mënyrë të vazhdueshme, por toga dhe zeza rëzuan kërkesën dhe vijuan sancën me gjedjet e progurisë o posaqme në bihetimet e kryera. Në akt ekspertimin e parë, mjekët kanë dalë në konkluzionin se reqi ka që regullimet të angthit, por deklarimet e dhona prejti në lidhje me zbardhjene në dy njarjeve kriminale mund të merën si prov nga progururia. Akuza nuk i përfundoj do të gjitha gjetjet për shkak se trupa gjukua se kërkojnë dërprejë në seansës dhe shtyri në saj për në datën një zë nëntor për arsye objektive. Lufta Reci është një nga 7 personat e bandehur nga spak si antari grupit kriminal që ekzekutoj në vitin 2005, në harku në pak ditëve Klaudion Saliu në Vajdin Lamen, ndërsa në atentatin me tritol bronda një ashenësori nda i këti të fundit në Tiran, bashkë me të mbeti viktime dhe miku i Lames Artan Arsi. Reci implikonë në këto dy njarje Emiliano Shulazin, Indri Taulajn, Ljulzim Berishen, Plaren Dervishin e Indrit Rusin. Ndërko me urdhër të spakt në pranga përfundoje edhe Gentian Goskova, dërsa u shpal në kërkim, Ervis Kosova. Këta të fundit pretendon organi akuzës të në të bindin për mes parave, të penduar në dërecis të luftar recin që të tërheqë dëshmit e ti.